Të shkojmë sërish për të parë se çfarë po ndodh në gjykatën kushtetuese aty ku diskutohet për mandatin e deputetes ministres Olta Gjaçka. Do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin Iksula Sheo për të na sjellë informacione se çfarë po ndodh pas dyerve të gjykatës kushtetuese. Iksula, përshëndetje. Cilat janë informacionet që kanë apo zhvillime që kanë ndodhur deri tani brenda gjykatës kushtetuese? Po Esmeralda, për më shumë se 60 minuta, përfaqësuesi ligjor i Partisë Demokratike, i cili po prezanton edhe kërkesën e kësaj force politike drejtuar gjykatës kushtetuese, sa i takon mandatit të deputetes socialiste Olta Gjaçka, Marash Logu, pasi ka përfunduar parashtrimet, aktualisht është duke ju përgjigjur pyetjeve të gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese. Në fjalën e tij, përfaqësuesi ligjor i Partisë Demokratike deklaroi se në fakt ditën e sotme ata nuk kërkojnë mandatin që gjykata kushtetuese të shprehet për mandatin e zonjës Gjaçka, por kërkojnë që kjo gjykatë, pra gjykata kushtetuese, të detyroj kuvendin e Shqipërisë që ta sjellë çështjen në gjykatën kushtetuese dhe më pas të vijohet me këtë çështje dhe me mandatin e zonjës Gjaçka. Pra të jetë gjykata kushtetuese që të shprehet në mënyrë që kuvendi i Shqipërisë ta sjellë çështjen në gjykatën kushtetuese. Kujtojmë se në seancën e 17 nëntorit pas përfundimit të saj kuvendi i Shqipërisë nuk e ka sjellë çështjen gjykatën kushtetuese, por kanë qenë dy grupimet në Partinë Demokratike. Grupimi i parë që aktualisht është duke mbajtur edhe fjalën përpara gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese, ndërkohë në seancën e radhës atë të orës 13 është grupimi tjetër ku 28 deputet kërkojnë drejt për drejt heqjen e mandatit të deputetes Olta Gjaçka në objektin e tyre. Menjëherë pasi të përfundojnë edhe pyetjet e gjyqtarëve drejtuar përfaqësuesit ligjor të Partisë Demokratike Marash Logu, do të jetë përfaqësuesi i kuvendit i cili do të ketë fjalën e tij dhe po ashtu do të jetë edhe avokati mbrojtës i deputetes dhe ministres së jashtme Genci Çifliku. Pritet që edhe ai të ketë parashtrimet e tij të mbrojtjes sa i takon kësaj çështje. Por nga ajo që ne kemi mësuar paraprakisht, të paktën në parashtrimet e tij pritet që avokati mbrojtës, pra i zonjës Gjaçka, të shprehet se është kërkesa e drejtuar në gjykatën kushtetuese është jashtë afateve të dorëzimit, për shkak se sipas ligjit të gjykatës kushtetuese, pra për funksionimin e gjykatës kushtetuese, duhet që kërkesa të dorëzohet nga momenti i shpalljes së papajtueshmërisë së mandatit të zonjës Gjaçka deri në 3 muaj. Dhe sipas avokatit mbrojtës, merret afati kur shpall investitor strategjik kompania e bashkëshortit të zonjës Gjaçka datën 2 mars 2022. Sipas ti, të paktën nga ajo që ne kemi mësuar, është se edhe kërkesat e drejtuara kuvendit të Shqipërisë nga ana e Partisë Demokratike janë jashtë afateve ligjore pasi janë drejtuar në muajin qershor. Ka patur një zvarritje të çështjes nga një sesion parlamentar në tjetrin, ndaj dhe kjo çështje, pra afatet ligjore do të jenë një nga pikat mbrojtëse të paktën të avokatit sa i takon mandatit të zonjës Gjaçka. Megjithatë, ne do e ndjekim dhe do të përcjellim më vonë të tjera detaje sa i takon edhe mbrojtjes nga kuvendi dhe nga ana e avokatit të zonjës Gjaçka. Faleminderit, Iksula.